Erdhan Kroal Mubaraki. Mubaraki, me pa shu trash, ta qysh e ki babin, të falem. Qalla, ilja, shumë buri mirë. Jo, veç pak se me qua manetin në shumë buri mirë, da shë jeri që jena kohën bashkë. Jo, për Hysenit, po për i Mubarakët e ki këtë dhurat, ta li të hamë babi jutë një darë, këtë hamë një shohë që hamë e këndonaj. Ma, bre babë, u bo në lamë, bre babë, te. Po, u ta hongë shalushkë, shumë bre buri mirë, a i Mubarakët. Ja hongë shalushkë.